për soti, si e ke ditën? Jo, pushimi jam i lirshëm. Pse? Sikur të gatuash ti për mua sot. Po patjetër, kënaqësi është gjithmonë. Po, bëjmë një gjë ndryshe. Sikur të shkojmë ke shef Alfredi ka ditën e miqve sot në Lezhë. Ke parasysh kjo rapsodia? Po. Shkojmë patjetër, është kënaqësi. I bëjmë një telefon më mirë, ta pyesim se si dihet. Na pret, e ka me qef, se ka me qef. Ai miq ti pret shumë mirë, po. E marrim në telefon. E marrim. Alo? Si e Renanda? Alo, Fredi, si e, si të kam? Po, mirë, ja të puna. Shto puna, mirë, shëndeti. Mirë, ja, më këtë të tyrës. Tashi të pyes është kështu si pa organizuar, po unë kisha dëshirë që dhja sot me çonin ande nga ju. A pret miq sot ti? Ne i presim gjithmonë miq. Dhe sidomos miq si ju. Pastaj mos harro se sot është dita E miqve. Këtë ditën ideale. E tham edhe ne këtë. Ideale. Okej, ne po nisemi për pak na ke aty. Mirë pres. Shef Gjej, si t'kam? Shef Fredi, Po, si t'ka shoku? sa po mbëritëm ne? Si e? Mirë. Mirë. Si shkoj rruga? Mirë, shumë si mirë. e? Mirë. E mirë se erdhet. Faleminderit. Keni gjetë fiks ditën e miqve sot. Po, Në unë ditën e mërkure e kam ditën e miqve. e di se kam ndjekur pak edhe në Instagram dhe në rrjete, dhe i them Gjej sot që ke dëshirë të gatuash për mua, në fakt unë s'kam dëshirë asnjëherë të gatuaj, që kam gjithmonë të gatuaj dikush tjetër. Po i them shkojmë nga Fredi bëjmë surprizë, po mbase s'na do tha se edhe i do dhe si do. Gabim. Ja që jam unë. Hajde. Mirë se erdhet. Mirë se e gjetëm. Kjo është trofre ime. Ja, një sekond Fred, një sekond të vishem dhe unë si ju. Po bërë shumë mirë, se në Mirë guzhin se ju nuk gjetëm. futet e pa përparë. Po. Si ju kam? Mirë, Si është rruga? mirë, ishte edhe ko bukur sot shqyr, na bëri zoti rrugën bar, ashtu si keni zemrën, dhe erdhëm t'ju inaugurojmë këtë studion e re. Unë me thënë të drejtën dikur kam pas shumë qef gatimin, por pastaj me kalimin e kohës, ja kalova kënaqësinë për gatimin, ja kalova aty mbirin. Dhe unë tash më shumë kam qef të ha se sa të gatuaj. Po me sa po kuptoj sot ke ardhë, ti vetëm shijosh dhe gatujmë Po, që juve do gatuani, unë do bëj ndonjë antipaste dhe do provoj, më duket se do hapim në një shishe vere atje. Tada! Pra, se kështu pritet miq të Fredi, jo si nga Gjirokastra, i fshet gjithë aty. Kjo është një verë e Lezhës. Po. Mirë se Lezhë në nifer për Kallmetin, nuk ka ne diçka tjetër, por do të më thoni si është. Pa, unë me thënë të drejtën, verën më pëlqen, nuk më pëlqen me ëmbël, dikur e kam pas pëlqyer, tani më pëlqen pak e akët, po jo e thatë. Është mosha, e akët edhe e thatë, jo mo. Tashi të pyes, meqense ti ke një kohë të gjatë që merresh me kuzhinën e me kulinarinë, me gjithë procesin, je dhe sommelier, domethënë, nuk je. Po, mendon që mund të jetë nevojshme për shembull për një kuzhinier të marrë vesh dhe nga era? Po. Pa shumë e rëndësishme. Sepse shkojnë të njëjtën linjë, është pjesa shihesh. Po kanë të njëjtën filozofie, shumë e rëndësishme të kuptosh një verë me një pjatë, me ushqim. Është shumë. Kështu që ti sugjeron për shembull që Brezi Xhei, që janë kuzhinierët e ri, Ushqimi me verën. lidhen bashkë. Se po ti nga ushqimi duhet dish dhe nga vera, normalisht. Është domosdoshme. Në fakt, për në personalet janë të këshillueshme sumidjet, janë të pra, se unë këtu e shikoj që mungojnë për shembull. Të jemi pak mbrapa, do e bëjmë patjetër. Jo, më lejoni që unë të paktën ta hedh verën. Se na shërbe. Po, jo, këtë e bëj unë. Për këtë mbahem. Gjej si kam. Mirë, faleminderit. Punët? Mirë, shumë mirë. I bën e ti ca vite? Po, pimte viti 6 tani. Wow! 6 vite. Faleminderit. Gëzuar edhe Mirë se ju e sukses edhe ti Gjej, suksese. Atëherë, ta hapim shportën? Po. Kjo shumë e mirë është fiks në shihet e mia. E hapë? Ja, të thonë, atët edhe thatë, po. Atëherë, e duke dhuburit?
se të kam si mikesh dhe do kujdesesh për ne se je do lodhemi. Se dhe jeni shumë të dobësuar në fakt. Cilin e kemi mirë. E keni mirë, mashallah. Tashi unë do merrem me këtë pjesën e antipastës dhe janë këto të mia, produktet e mia, edhe buka. Gjeni e ti që do gatuash. Këto janë produktet. Po, mozzarella. Kemi spagetin, kemi këto salset e tiguilit. Më thuj. Unë do gatuaj një spageti me ricota edhe stika. Okej, a ta shoshojmë me një krem domate të thatë me sikra? Super. Të bëjmë një fushë të kuqe dhe këto makaroni një ngjyrë gritën tonë në tekebara? Okej. Shkon domatja se ka le adën bërsi. Aciditeti, po, edhe domate. Tash me Do musi ti tigani atje me ujë? Po. Meqense unë Fredi kam kohë që smere me kuzhinën, të pyes pra kjo tiguilo, qa salsash ka? Edhe ku përdoren kryesisht? Dhe zakonisht i përdorë si të makaronat, si të rizotot, por mund bëjmë ca brusketa. Që do e bëjuni bie. Tashi për përgatitjen e brusketave një pyetje, buka theket ose skuqet në tigan me pak vaj? Apo s'është e nevojshme? Ashtu bëhet. Sepse ajo kërca. Pra sa ajo kërca e lezeton. Se prandaj po të shikosh në Itali kryesisht brusketat i kanë këtë lloj forme. Pse mendon ti se s'kemi tigan për ty ne? Unë shpresoj që mos keni në fakt. Ku mendon ti si për të landur bosh? Unë kam marruar dhe thonë bosh. Ti marrëm ca gjana se ta duan dhe po shatisim tjera. Unë mund të ri këtu te kjo pjesa këtu? Kjo na duhet me përgatit kremin. Do zgjedhësh me gjon. Po priti shoh një herë këtë me ullin, po kjo më pëlqen në Po, shije. zgjidhi vet. Po. Edhe me karçof. Kjo është interesant. Po. Karçofin e noqit, po. Fillojmë të bëjmë atë që ti do bëjmë mirë. Po, e bëjmë me të kuqe. Kjo është me pikante apo jo? Jo, kjo është me Me domate domate të thar. Po ti heqim? Tashi këto gjëra duhen gatuar këtu apo gatuaj Ti marrim po dhe... të lanë futesh mes shoku. Okej. Ne gatuaj marrim dhe me vete apo gatuajmë edhe ham këtu vetëm? Si Po keni? i kemi ne. A i keni çantën? Po të rregulloj gjatë, ti kesh gati. Okej, super fare. Që tani se kjo nuk është kuzhina ime, kështu që unë do të pyes ti për ca gjëra. Mos e rrit me. Okej. Tu po ta lezëm këtë, dhe të vazhdojmë me pjesën e kësaj, po të. Gota e gjej cila është? Tash i prisë mos të ngatrojnë. Kjo me buskuq është e imja, që i bie që është kjo këtu. Okej, kjo është e gjej? Është e gjej. Mos pim shumë verë se... Ngjo, po pim shumë verë, jemi sigur se në det pjata mirë. Zuar. Tere, po futëm në aksion të pjesa? Tash i thikëm? Tu? Po. Ke thik shatë që mos gabon. Ke edhe këtë këtu? Të pyes te kjo, ju keni një fabrikë më duket që prodhoni djath. Prodhoni dhe mozzarella apo jo? Jo, kemi vetëm djathin e bardhë. Po mozzarella për shembull ka ndryshim në prodhim nga djathi i bardhë? Po, se kjo është një pastë filoze. E pasta filo që thuan. E ka gjithë i proponim totalisht tjetër nga ajo që është zakonisht. Gjej, më thuaj që çfarë ke nevojë, ha? Po, dhe shikoj mirë këtu? Po. Jemi mësuar me vatra tjerë. në shkullë edhe... Okej, e ke plëzuar. Besoj se po. Ujtë e ke mbukur? Po. Spageti? Ja, do filloj tani me zjerja. Mos i mas spageti shumë e numër, po të në fakt. Se kështu bëjmë në shpinë, në fakt. Si, shumë numër? I masim, po me kokra, pilafi dhe makaronat me numër. Nga ka dalë nami vetëm që Nuk e di pse. jemi kursimtar, po përpara kësaj ka dhe shumë gjëra të mira. Kisha marrë me bërë pyetje, po pse thojnë Po tash- mos je nga Gjirokastër? Po që ne kjo kaq fame e madhe. Tashi, unë me thënë të drejtën mendoj kështu që gjirokastritët nuk është se janë çingun ose kolaqsi që ka dalë fjala, por ata din ta menaxhojnë lekun edhe mallin. Për arsye për kohra të vështira që kanë kaluar dhe kanë menduar që duke pasur ca gjëra aty tek katoqi, si thonë ata, janë më të sigurt në të ardhmen. Një gjë që mua s'më pëlqen tek ata që ti duke munduar të kursesh, haron që të jetosh. Edhe të shijosh ato që ta ofron dita sot, që ti nesër se di më se je apo jo. Kështu që për këtë gjë unë për shembull nuk do doja të isha gjirokastrite. Atë një mojt i hap. Tash unë në shtëpi zakonisht vetë i hap, kështu që mos ma hiq meriton.
O gjej këto brusketa, di që ti si ti bëju? Atëherë, unë tuti ganin... Ti skuq, do me të. Po. Do i kaloj Kam me vënë. Po. sa të bëjmë pa krokante, bes. Po, thjesht të bëhet ajo krokantja. Okej. Do ta kaloj krymën? Këto mund të bëhet edhe në furrë kështu, do me thënë apo jo? Po, në furrë. Në pak vaj ose në pak sa do thosha pak hudhër lisën për mali, shembull, po apo vaj jo? hudhër, po. Është shumë mirë. Se po të vika dora. Po jo, e kam pas shumë qef gati, me e kam pas vërtet shumë qef. Po pastaj me kalimin e kohës, Cili është profesioni jot kryesor dhe cili është profesioni jot dytësor? Tashi, unë kur kam pas qenë në shkollë, kam pasur shumë qef letërsinë. Edhe kisha shumë dëshirë të shkruaja, lexoja shumë, edhe shkruaja. Edhe duke qenë se kisha shumë qef të dyja, doja që të bëhesha shkrimtare ose gazetare. Po kanë qenë vitet e 98-s, edhe atëherë nuk shkoja dot që të vazhdoja shkollën e lartë për gazetari. Mu dështëria ngjyrokastër, meqense prindërit mendonin që ekonomiku ishte ardhmja, unë bëra ekonomikun, por realisht nuk është se më tërheq. Kam punuar pothuajse pjesën më të madhe të eksperiencës e kam në bankë dhe vazhdoj të jem akoma në bankë. Kështu që tashi e dua bankën sepse është ajo që di të bëj edhe mendoj që e bëj mirë. Nëse do t'i kthesha kohës pas, besoj që do të kthesha ke gazetarja. Më pëlqen shumë. Mund të ketë risitë e saj, mbase në Shqipëri nuk është edhe se e vlerësojnë shumë, nuk është se janë të pagushme, mbase janë në një farë mënyrë edhe si të sforcuara për femrat këto pozicione, por që e kam qef, më pëlqen. Gjej. Shef Fredi me këtë vatër, me andrën në fy. Gjo, unë kur isha i vogël, jo i vogël, unë vazhdoj të jem akoma i vogël. I vogël je. Sot më kujtohet profesori i parë. Kam 2 kujtesat, po flasim gjithmonë në për kuzhinën. Kam kuzhinierit e parë që kam bërë nimsin dhe kuzhinierit e dy që jam bërë nimsin ati. Janë 2 personat që unë i kujtoj kështu. Kush është profesori jot i parë? Tani në karrierën time ka ndikuar shumë vetë për gjatë profesionit. Po dua të citoj 2 emra që të them më kanë dhënë atë kulturën, disiplinën, se kemi qenë si dallakatur, e ke parasysh kur vjen në qytet i vogël, vjen në Tiranë, s'di çfarë të bësh. Po më kanë ndihmuar shumë 2 persona. Shef Arjan Ceka. Po, është nërë kolegë dhe e përshëndesim. Po, edhe shef Orsian Hoxha. Po, Ndërkohë po punoj me ata të dy, jemi aktiv, kemi disa restorante lokale që punojmë dhe jam shumë i kënaqur. Unë realisht kam 2 të tash. Një e kujtoj që ka qenë gjithmonë i qetë me mu, por nuk më ka mësuar shumë. Tjetër e kujtoj shumë keq, se më të drite, të drite gjunjët. Po, nuk mundote me mësu, pra zanati ati unë ja kam vjellë, sa herë kishte diçka me bo diçka që nuk do të shikosha më jepte komandë shikosha me marrë diçka. Pra, me keni profesor që në ato momente ke urrëj pastaj ti sot e kujtonë që një legend. Se e kam urryer ndonjëherë, se e kam parë gjithmonë. Me pak fjalë, Ariani, a bërtet o nuk bërtet? I bërtiste. Shiko, jo, sinqerisht, kur ka pas qenë në vitin 3, ka pasur shef Arianin, si shef të vitit të 3, që e nxjerr master shef. Edhe deri atëherë, kur shkonte në shkollë, se unë e mbaj mend se si shkonte në shkollë në fillim me zor, domethënë vitin e parë, pastaj vitin e 2 të fut në rrugë, vitin e 3, e disa korrekt filloi të bëj si natyrë, sa i thoshja unë, ore, ti je? Kush është ky? Sepse ai dinte që ti edukonte punën, edhe kjo është shumë e rëndësishme për brezën e këtyre. Domethënë ky është një brez që vështirë ta futësh atje ku duhet në rrugën e punës, po flas, dhe Ariani ka ditur më së miri ta bëj këtë. Dhe merite këtyre profesorëve dhe kolegëve të mirë që ka pasur, edhe atyre që kanë suportuar në rrugën e tyre kanë ndikuar. Ai na ka dhënë atë disiplinë. Por që ai ka qenë i rep dhe prandaj duhet njeriu të jetë i rep. Ndonjëherë nuk e di si jeti Fredi. Një Ariani ti s'po treguan ka bërtit apo nuk ka bërtit dhe herë. Ka bërtit. Po thuaj pa. Ka bërtit. Gëzuar. Aroma tu ardhe mirë, pse kjo do na shërbesh. Jo, më se nuk e kam ndjek akoma. Po juve keni nxjerrë për shembull gjatë rrugës së punës, keni nxjerrë në zënës? Po, kam pas shumë. Kam disa historina, i them të bukura. Okej, unë hudhër doja, po ke një tel hudhër? Hudhër
duhet të kenë të thatë. Ne, të thatë dua, pa. Ky zyrtari e quaj zyrtari i magjive. Po pa, ty dalin. Ty dalin magjit i bën ti. Edhe? Nika qenë realisht në metin e 3 vite, mu lërgu pak si keq. Nuk mund të thush që ishte djali keq, ishte realisht djali mirë dhe shumë i përkushtuar të puna. Por merre më tham se mu lërgu si keq, më këtu më shkote në Shëngjin që shkoj, por realisht i çoni mirë. Shkoj në vend tjetër, në të tjerë njerëz. Në mas disa vitesh, më shkruan se ishte në Turqi në një kampionat dhe më thotë kjo është medalja falteje. Bravo, se kush ke qenë ti. Që më bazë zemra maj. Sepse në punë, ti detyrohesh të jesh i drejtë. Sa njerëz të thonë që je i rrep, por unë them nuk jemi të rrep, po jemi të drejtë. Të për kërkesa dhe llogarisme në punë duhet të jetë. Po patjetër. Në çdo punë, jo vetëm te puna juaj që është dhe puna e vështirë. Sepse është shumë e vështirë. Një tjetër për shembull ka hapur një restorant vetin, për shef Xhovi, e ka punuar te unë 5 vite. Hapi, shkoj punoj të tërkun, hapi edhe restorant vetë për mosh një krenari e madhe. Bravo. Po. Ka mirë kështu. Kur të vlerësoj punën. Kam pas një baxhanak, erdhi në punë dhe u bën edhe baxhanak. Ciao. Dhe vazhdon është baxhanak. Po. Edhe ka një shef kuzhine. Sa mirë. Po është fantastike, kur shikon një brez, kam pas një kristian, dhe ne këtu të puna e thjesht real, sepse ai heste shumë shpejt. Ishte shumë i shkallë. Me makinë? Si e të shpejt? Në punë. Në punë. Në punë, ishte shumë, i kapte xhanat në kuzhinë. Dhe të një është bëshë kuzhinë. Bravo. Ka shi të vërtetën. Kjo është punë e bukur, po shumë e vështirë. Në qoftë se do kthesh mbrapa, do zgjidhje prapë? Po. Do zgjidhje prapë. Jam nisë një parim ku marshruatorin, të përgatis kremin. Kjo është realisht është një punë shumë e vështirë. Sepse të shkëput nga jeta. Nga jeta normale, kur gjithë tjerët kanë festë, jemi punë. Dhe kjo nuk është të bukur, as pak. Por, në ana artistike, është shumë e bukur. Ti t'jep mundësi për të kriju. Unë nisë një parim që çdo lloj profesioni, se në qoftë ti fillon e korë, ndonjë satisfaksion profesional, atëherë kjo të bën për veten. Edhe kuzhina më ka dhënë shumë satisfaksione. I maj mend që kur isha në Itali, për shembull, kur të bëshin komplimentet, ose ishte, sepse atëherë ka qenë racizmi në nivelet tjera, jo? Kush ka qenë? Racizmi? Po, racizmi. Do të thënë që kur ishe në shqiptar nuk donin që të punoje për ty. Por? Cilë është plata shqiptare se ti e ke qef? Chef Gjej. Cilë është plata shqiptare se ti e ke më shumë qef, ose e ka këtu në vetë më shumë mirë? Plata shqiptare? Ka disa lloje. Plata shqiptare. Shqiptare thua tradicionale apo e moderuar? Tradicionale. Tradicionale, pastaj e kthyer besoj çdo person e ka atë pjesën e përpunimit. Po. Tradicionale. Unë mendoj se besoj Rosnica, po edhe pastave shqiptare që s'kan dalë shumë në dukje. Po. Rosnica, Petra. Cilë vjetë ty më së mirë? Mendoj se Rosnica. I bëjmë më së mirë? Po jo, po i bëjnë, shikon, se nuk janë rosnica si që bëjmë ne në shtëpi të thjeshta. Se ata i bëjnë rosnica me... Nuk e di, më thuaj pak atë pjatë me rosnica o gjej që... Kur ishim në fund që ishte me rost më duket. Me rost të tynosur. Po, një pjatë me rosnica. A që fantastike. E pra. Dhe rost të tynosur. A ka shumë asortimenta. Ishte interesante. Në pak me, është bukur kur ti shikon pjata shqiptare që janë të modernizuar. E nërnda është jo? Po, e përte. Po këtu qëfar po bën këtu? Tu morim atë kremin e domates. Po? Për pasta, në fund. Për pasta. Ishte i gatshëm, ishte gati. Domate e thatë, ja gati. hat edhe stikra. Dhe po e bëjmë krem, që të shtrojmë
atë Do bëjmë me një thënë, këto nuk janë gati, këto Janë të mund t'i gatshme. përpunosh Ajo prapë, është jo, e krem. kam fjalën që mund të gatuash duke i përpunuar përsëri. Po ideja ishte që të jetë një krem homogjen. Të bëhet si trash, do me thënë i plot, po. Morëm të ujtë të makaronave, të bëhet pak më... Ja të gjojë. Po si i qava, unë këto më i qava, shi sa të miraj që i kam bërë. Doni të hani? Doni? Po. Gjej, do t'a provosh? E për këtë punë kemi... Gjej, Po. do? T'a provosh? E ja mami. Nuk bën. Bën, ho? Po kështu ma bëjnë gjithmonë, për zotin. Nuk ka ndonjë gjë që bëjnë në shtëpi, që nuk e gjen një gjë për t'u ankuar. O nuk ka yndyrën, o nuk ka kripën, o dhe këtë e ke bërë më shumë, o këtë e ke hedhur më pak, për çdo gjë. Nuk besoj se thotë e ka për sfidë. Për si, mua më sfidoni. Unë gështëpjake jam. E dore? Po. Çfarë i mungon restoranteve ose kuzhinës në Shqipëri? Që duke parë kuzhinën jashtë, dhe më së shumti kuzhinën italiane, që kemi afër, do i shkonte. Besoj se nuk i mungon në gjë. Me thënë, produktet i ka që të gjitha. Ne, po, fikte produkte kemi të gjitha. Aty që i mungon, besoj, Po? se klientela të bëhet më alternative. Pra, më pak fikse në Gjirokastrit. Ishin shumë të nga poshtoj më shumë. Tani e kuptova që kisha më pak. Po të shikosh, ti pyesish një klient shqiptar, ti thu, në restorant të shkon, më hanë ushqime ndryshe. Kur vjen puna me porosit, Marrin një tagjore. njëtë ngjarje, bukën e mistit, durekun, djathtin, tushin, Që ato i bën dhe në shtëpi dhe s'ke nevojë që ti marrësh restorant. Gëzuar. Gëzuar. Për kuzhinierët edhe për të ardhmen e kuzhinës, gjej gëzuar. Gjej gëzuar. Cheers. Unë besoj vetëm Tashi kjo. të pyes këtu te brusketat, unë mund të vendos prosciutto dhe djath, sallam apo jo, nuk e shkon. Si ma shqevi, do në ca grisinin e ti më shtjellish. Çfarë bëj? Grisinin ti më shtjellish shumë e prosciutto. Ja, s'e kam Po, bënë e ke një. hapur? Ta se më dhe ti mbështjellësh se marrësh në shtëpi. Ja, fiksim në shtëpi. Ja, s'ka që japun ato. Dhe theva dhe grisinin. Nuk prit se japun. Të një ka cilë në Italia, që me të ndrejtë e kam... Janë italiane këto? Italiane. Shi dhe si ka dhe mbështjellje, në shi? Më thënë kanë letër, pastaj kanë kartone. Bravo. Ja, more dorë. Po duhet të e dyta. Okej, po, është okej. Do të falë. Po, e më ndërret. Se do të gjashta, apo kujto? Te kapë. Sa do përgatis falë. Okej. Sa tajën këtë? Po. Sa kohë ke që e ke hapur këtë studio në Shqipëri? Studion? Atëherë, kemi pas i program për para, Pa? pasaj u shputa, dhe ke parasysh jemi në moment sezoni shkëputës, Pa? dhe të del jashtë ati momentin e për ta rifillu. Pa? Dhe kjo është sezoni i dytë për janë. Ku banë ja 4 vite. 4 vite që e bën plus një sezon. Po ke, do me thënë, e shikon të largët, e shikon në perspektivë, apo... Po, tjetër. Po. Është një mënyrë që të frimi, është një mënyrë që ti ftoni kolegë, ftoj një gatun bashkë, bë 2 biseda, bë 2 batuta. Se gjitha shofin si kështu, na shofin si njerëz që ne buzhinjerë, njeri i egër. Po mirë janë që të egër. Ne shikojmë çdo darkë pothuajse këto emisionet e Gordon Ramsayt, edhe janë dhe ca shefa kuzhine të Te tjerë. është me një pasur. Unë më përpara nuk i kisha parë, se kisha parë se s'më lidhte gjë me të. Tani që shikoj, edhe kur bërtasin ata ose kur se mund të punosh në atë presion, unë për vete nuk besoj se do mundesha. Do shumë nerva, po. Do shumë nerva qeta. Dijo, nuk jo se bërtitet për të bërtit, po bërtitet për të... E ke përstysh, te kuzhina do t'jesh katror vetë vete. Pra, një shije do t'jetë një ashtu standarte, që ti e ke kriju në moment. Asnjë lloj bashkëpunëtori joti nuk ka shanse të ta ndryshoj. Do të ecësh në ato parametrave që ke. Po ndryshove, humbet. Humbet pjata, humbet shija,
pra ndryshon totalisht. Do të thënë nuk është më pjata jote. Jo, s'është më pjata jote. Po nëse ti hap një restorant të dytë si Rapsodia, vetëm në Tiranë, edhe ti nuk je atje, se ti në një mund t'jesh. Po kjo është ideja, pra që ti krijon një standard. Po krijon një receptur, këtë receptura shtyp dhe atë manuali, bëm dhe trajnimi, të njërë, bashkëpunëtorët tuaj do të njekun manuali nga A-ja deri te Z-ja. Edhe i kontrollon pastaj her pas here këta. Nuk e kam bërë provë Shqipëri të kemi punë të dytë, por me Burgën për shembull, Shqipëri. Ka, pse mendon se Rapsodia e dytë nuk do ishte një e domosdoshme? Jo që nuk mund të shkoj, por besoj që klientela shqiptare nuk do të ma lejojë. Pse? Sepse ai të do aty. Jam besnik të kësaj këtu, domethënë. Duan t'ju shërbesh, duan të çikojnë, do t'i shkosh te tavolina. Një kullesër për to, e kemi? Kullesër? Kullesër? Kemi për to. Po t'jap çka ka shtëpia. Her tjetër gjej vet. S'do merret me ty Fredi. Fantastike. Shefi ka dhënë kujdes me bukën se buka është kakton atë. Neve profesor kemi hequr dorë nga ca gjëra. Po, jo, vërtet kishte filluar ca kohë që mori më shumë se sa duhet edhe bukën edhe ëmbëlsirat. Kështu që mund të jash të gjitha vetë këto. Kam një shok se nga kontrollon gjithmonë. Kush e kontrollon? Një shok aty nga për kamerë, po. Që ai është dhe vegetarian, kur vjen puna për këto perime dhe bukë, po. Mos më thuaj që është vegetarian e vërtet. Jo. E pra, kuptova. Ai po, ai aty. Po, e pra, nuk ka mish e gjëra? Nuk ka mish. Çfarë thua? Po pse nuk ka mish? Vetëm gjëra që ha ai është person i çuditshëm. Ja ta shikojmë në sym. Ai ha vetëm qoftet e bleme se s'kan mish mrena. Tjera që gjerë. Po mirë, një vegetarian për shumë, që është një person që ha vetëm fruta perime, apo jo, që s'ha mish. E ndjen të nevojshme trupi ti që nuk ushqet? Jo, nuk e ka problem. Ka, për proteinet e mishit. Kështu që i kanë dritra. Pastaj ha mos harro se struktura e trupit tonë është e formuar e tillë. Nuk është mishngërëse. Kjo ka linë si karnës nga pasoja e ndryshimit të kohës, pastaj jo që jemi mishngërë. Nga evolucionin me kalimin e kohës. Po mirë, një sekondë, kur dilin më përpara njerëzit të parë tanë, të hershëm, që dilnin ata burrat me heshta dhe shigjeta që gjuanin kafshët. A gjuanin kafshët ata për të ngrënë në shtëpi, që ishin kohët e shpellave. Majmuni ka hangër mish në herë? Pse nga majmuni bim ne? Po kështu dhe s'po di. Mos më thuaj. Ti ma thuaj se po mendon çfarë majmunesh kemi qenë. Po mendoja për ty në fakt jo për vetë. Jo, nuk besoj se kemi ardhur nga majmuni, edhe nuk do doja. Bukur kjo, po mendoja për ty. Shumë fine. Zuar gjej. Kjo është e fundit. Një kavardisje, sa të marrë na provokon dhe ato... Ta që këto mozzarella. Do një pjatë me blu, apo me të lërë? Po, edhe kjo klasike. Okej. Ta pasoj gjomë? Ta bëj krali? Këto këtu unë duhet i laj, apo jo? Jo. Mos më thuj se e heqin i frika. Halal e kishe, me tatë. Do bësh provë mozzarella? Do bësh provë mozzarella? Ato po përpiqet, apo tash mos kapja, ta kap me kështu. Sa ashtu se besoj, me pincetë. Po të bëj atë zhujtje, po më ashtu. Në spomeci. Tani këto çati bëj, ti vëm brusketa? Apo jo? Duke parë se ju nuk i hani bukën, hani vetëm mozzarella. Po mozzarella më pëlqen. Nuk është se konsumoj shpesh, po më pëlqen kur e kam. Se shqiptarët ato në Italinë e kanë pas, unë e maj mend kur në partisë punës, si ishte si e ke parasysh, ato gjonet e palishme, filmin e Katanit i kemi pa gjithë. Po ato këngët e Italisë, ne akoma me ato këndojmë.
Pastaj Italia akoma sot është një nga vendet më të preferuara. Të gjithë botës, jo tonë. Besoj ti shkon në Itali. Shpesh? Shkon në Itali shpesh? Po. Ajo është shtëpia ime që dy. Vazhdoj unë të bëj atë? Po, besoj për 3-4 minuta. Shtrojmë shtratit. Tani ti Shefredi po se bën së kam pjetur. Me mund se do vi një ditë në Shqipëri që do futet Guida Michelin apo restoranti i parë. Më duket se do ta fusi vetë, më duket. Gjithë pysim. E kam menduar shpesh, po më duket dhe vështirë, edhe lek është Besoj Barastesh. e kur mund të vinë, po erdhen vetëm mirë bëjnë. po. Që të vinë, po ata vinë me kërkesë apo vinë si vinë? Ato, Guida zakonisht për paktën kur isham në Itali dhe kam punuar në një restorant Michelin Star, ato na promotuan 4 veta. Dhe erdhi vetëm një. Edhe vinë që nuk tregojnë, bëjnë gjithë atë punën e tyre, hanë drekën, paguajnë. Edhe në pyron pas tavolinës. Pa. Dhe pastaj ikun, pastaj do të rrit kur vjen ai artikull te gazeta dhe thaj ishte kështu apo ishte sus, ishte këto nivele, po janë shumë. Do me thënë ata janë shumë të ashpër, besoj, ja? Po, janë shumë. Okej, ti maskohet pastaj çdo gjë mund të ndryshojë, por janë shumë skeptik. Unë besoj se marrë Guida në Michelin po di standardin në Shqipëri. Duhet të rrisë standarde. Sepse është influenca që bën unë të lirë. Në fakt ne në Shqipëri nuk kemi kritik gastronomik. Sepse është shumë e rëndësishme për mua. Kesh një kritik Po mirë, kush mund ta bëj këtë kritikun për shembull? Në qoftë se gjej, për shembull, njëri që ka një bagazh. Po, ka një lloj kulturor, gastronomik, njeh shijet, njeh aromat, njeh standardin e shërbimit, njeh si do të jetë një strukturë perfekte dhe për një klient, atmosfera që gjon mrena, mënyra e shërbimit, mënyra e kompozimit të pjatës, produkti i vendas, pra janë gjithë to elementë që marrin pikë. Edhe këtu që se bën dot, këtu se ke gjitha të bashkë dot. Jo, unë them se një restorant, po ta shikosh ti, se cili prej nesh, fton një mik apo një shok apo i thush shkom hap te restoranti im. Edhe është ujë po. Dhe ti fton një mik dhe ha si drejt restoranti jot. Pastaj qosh dhe pyet si të duk, shumë mirë, po e kupton ti se në restorant tat kamarieri jot, kuzhinieri jot, e po të gatun keq për ty, ti si mund ta kuptosh feedbackun në real. Kritikut dhe gastronomik të ndihmojnë të kesh standardin e lartë të punës. Ço do të thotë, ti pagun një person të vit konsumoj një vakt në restoranti yt. Pagun si dhe si t'ishte një klient normal. Jo hapur apo s'ikën tapa. Si dhe si t'ishte një klient normal, por ikëm dhe pagun dhe në fund pasaj të bën një resume si ishte ajo ditë. Ai vakt, si ishte shërbimi, si ishte ushqimi, si u sollën bashkëpunëtorët, në gjithë to, gjëra. Do i them fjalët dhe vazhdoj me mundimin e pjesës. Po, ke drejt, morëm me to. Ne na pëlqen dhe çiklapet, po shëti? E vlerë se kritikur nga shumë. Unë këtë shikoj me një vlerë potenciale. Po në fakt të pëlqejnë dhe dhafet. Zdo flasmo. Po. Jam e sigurt. Ai sa si besoj. E bukra në kuzhinës, është edhe pse ti do bësh një makaron të thjeshtë, ose edhe po gatun në shtëpi, ti ke mundësi të bësh një pjatë bukur. Ne që morëm një spaghetti, morëm si kemi në rikotës e stikët e një guilës. Morëm sërish kemi dhe domatë slatë, ja si të një pjatë e bukur. Pase se mund të naftosh të më shpi, kullaj. Oj. Pre kemi vaj. Po. Vetëm po erdhe që të gatuaj gjej për ty, unë për vete kam hequr dorë. E din se unë kam problem. Pse? Kam një shok që më thotë, hajse po ftoj natë për darkë, dhe e shoqe i bie kotit kamës. S'do njeri të gatuaj më në shtëpi, nuk do njeri të gatuaj më në shtëpi. Armët kryesore. Tararara. Bërë. Sa hati di gani unë shumë. Ka më shumë aty. Gjo, e ke parasysh gjithmonë, kur i gatushim për shtëpi, aje,
Ai ishte ngelte në fund, ishte më i lundur se kishte gjithë saktë. Në anën e xhenxherit. Është ardente mjaftueshëm, dhe unë do zira më përpara. Si zjell makaronat më përpara. Ardente. Po kishte mësuar dyshja që makarona është gati, e merr, është e ngjit në mur. Dhe kur vjen bukur inxhinier, më vazhdoi e ngjitja në mur. Ti të gjithë ardhen tjetër. Po ti çfarë bën atje në mur? I dashur ngjit makarona të zgjora të sigurt që ata nuk i bëjmë ashtu. Tu kam një surprizë vogël. E haroj tepsin. Bile i kam bërë dhe shenjat. Kjo është tepsia e djalit, kjo është tepsia e mamit. Tu kemi disa pyetje, janë 10 pyetje. E do zgjidhni nga një. Thua të përgjigjem unë për ndonjërin? Po me pyetjen tjetër. Ti mund të kesh gjitha njësoj ato? Jo, kushta, po i hape, me do t'i përgjigjesh. Tani ma pron ti mua? Jo, ti hap letrën or ti lexo. Nëse do të zgjidhje mes një vakti perfekt apo një bonusi të majmë në punë, çfarë do të merrje? Dgjoj, por kjo është e thjesht fare. Një bonus të majmë në punë, unë bëja një udhtim, haja edhe një drekë perfekt. E bukur kjo. E zgjuar. Hape ti. Brava ime. Sa bën ai pyetje se bën vështirësi ti përgjigjesh para mamës. Do një gocë që ta marrë vesh. Cila është pjata që refuzon të hash edhe nëse ta gatuan mami? E them unë, apo tu apo. E tha. Bamje me perime. Ja. Nëse djali do të kishte një restorant me emrin tënd, si do ta quante? Po si një restorant me emrin tënd, edhe restorant me emrin tim, si do ta quante? A do quante Jona? Jo, mund të jetë edhe me e thellë, për shembull. Po tani E them, mirë, në rregull. Kush menaxhon më mirë stresin, një shef në kuzhinë apo një bankier me bilancet? Po, mendoj se një shef kuzhine është, si ta thuash, i ka të gjitha këto. Këto virtyte për ta u mbrojnë stres. Është si në ushtri, për shembull. Se s'ke vetëm stresin, do dali pjatas, do dali, do vi stafi, vjen iku. Nga kef. Ta marrë Fizik. Edhe një. Po dyshe me hap 4 përse? Jo. Ke më shumë besim të receta e djalit apo të këshillat e një ekonomisti për kursimet? Po, unë sa dua djalin në këtë botë, s'dua asnjë gjë tjetër, kur shtyj që çfarë do lloj gjëje që do më thot ai ka. Vërtet, gëzuar. Hajde, atëherë për djalin. Faleminderit. Gëzuar. Merë një të funit. Kam dhe unë një, Po. tash se harrov. Pse mos të ti bënim dhe ti neve? S'kisha tepsia tjera. A e ka tepruar ndonjëherë mami me kritikën për gatimin tënd? Një kritik ka pas. Sa fillova, do me thënë shkollën për kulinari atëre, nuk qiroja dot kastraveci. Gjysma, do me thënë shumica në kosh, vetëm lëkura. Kritike e parë edhe e fundit. Që atje reflektova dhe... U ktheve. Faleminderit. Ishte kënaqësi Fredi, nuk e Si e ime. Po. E kam një surprizë tjetër. A pa nxjerrë. Edhe prizi kam këtu. Tani, duke parë që Po. Kjo është pjesa më e bukur. kam dy dhuratë. Kyt po ta lë ty. Kyt po ta lë ty. Faleminderit. E janë të zeptër që Albania, besoj të kesh ka hapë. Besoj se janë kapse, pa tjetër. Tu ke që rusin e kastraveceve, kështu mund të... Faleminderit. Faleminderit Zepter, faleminderit Fredi. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Kënaqësi. Herën e parë që të kam parë, dhe vazhdojmë edhe sot jemi miq shumë të mirë. Kjo dhuratë me thënë të drejtë ose është fare për mua, po hajde mo. Do futesh në punë. Jo, e di, është e tia. Tash kjo është për kapjen e sallatës? Për kapjen e sallatës, po. Sallat pas. Faleminderit. Prap mama. Prap mama. Një qëruse. Faleminderit mama për djale. Qëruse. Është e mirë, janë të zepri që Albania është në bashkëpunëtore dhe emisionit vjetër. Ishte kënaqësi Fredi. Ishte kënaqësi. Shumë faleminderit, ne do shihemi përsëri, do vim në restorantin tuaj. Presim në emisionet e tjera. Patjetër. Faleminderit.
Miru ta kofshim në episodin tjetër. Edhe cheers. Gëzuar.